këtë ndeshje në fakt me sistemin 4-3-3. Në bord do tjetë Arjoni Meri, pastaj në fush Gerard Progni, Armend Halili, Augustin Torasa, Albert Dabicaj, Tomislav Ismet Munishit. Në anën tjetër Ulpiana luan me një sistem me të cilin nuk ka luajtur asnjëherë edhe njëherë këtë sezon me shpresën për ta bevat. Nis ndeshja, Gjilani kërkon një fitore para ndeshjeve të vështira. Ka emigruar në Gjermani, Progni. Si Gjilani tani Krasniqi me të parën provon. Kontrollon Drilon Ajeti. Prerje të Kulpiana, vjen arkimi ti drejt zonës mundësia. Shpëton Gjilani mbi port, gjuajtja e Marsley Cesar San. Janë 30 vjeçar ose më tepër, arkimi në zonë. Mundësia tani, super pritje e Drilon Ajetit. Shohim edhe një anë ndërko volej goditjen e të borës në stadion. Progni, ka goditje të fort, Gerard Progni provan. E letë për Ajetin. Vjen harkimi Augustin Torasës. E mirë gjuajtja e Blerim Krasniqit, por shkon mbi portën e Ulpianës. Vjen goditja ti, ndërhyn Ajeti. Tanë shumë të reprizuar gjuajtje në Gerard Prognit nga faulli. Pasi dy herë kur kanë marrë pjesë në Super League, kanë në rënë nga Liga Mosolli. Gerard Progni, vjen arkimin në shtullën e parë dhe gol, çfar gabimi portierit Ajeti. Mbrojtja Ulpianës nuk arrinti kundër përgjigjet Gerard Progni. Të çmendë pasti Gerard, super Progni. Reagimi mbrojtjes Ulpianës skandaloz këtu. Njëjtë në ndeshjen e kaluar mes tyre dy. Topi mirë për Hoxhën, tani mundësia arkimi Hoxha drejt zonës, nuk arrin të alargoj topin mbrojtja Ulpianës Ajdari. Ndërhyn shkalla më pas. Vrapoj e thuaj se gjysmën e fushës Yll Hoxha dhe e kaloj Elmir Lega në që ishte 5 metra larg topit. Lirohet mira e qojem, Kelmendi edhe njerë për Huseinin. Mundësia Gjilanit, janë 4 lojtarë para, 4 kundër 3. Huseini për Kelmendin! 2-0, shend Kelmendi. Goli tret në këtë edicion ishte ky për shend Kelmendin. Ka më shumë gola se sa sulmuesi kryesor Blerim Krasniqi, edhe pse ka luajtur më shumë se sa 1000 minuta më pak se sa ai. Çiku. Progni tani. Mundësia arkimit Gerard Progni në shtyllën e dy topi. Nuk shënohet goli tret i Gjilanit. Tam çiku. Mira dhe kombinimi këtu, Albert Davichaj mundësia. Ka penalti për Gjilanin. Ka penalti për Gjilanin. Nuk arriti ta ndalë në mënyrë të regull, Drilon Ajeti. Ndimën e homologve të kësaj, shojmë rastin e edhe njërë tjetër. Kështë momenti, Davichaj Ajeti, dueli me styre. Anullohet penaltia, është pozitja, është loje për Albert Davichaj, në kjo është vendimi. Pun milimetra është për ishte pozitja shloja. Në dispozicion për këtu përfundon gjithçka. Gjilani pa vuajtje, duke dominuar pjesën e dytë, merr një fitore të madhe.